Në dalin e radhës për të rishpreur shqetësimin mbi atë që është cilësuar skandali me farën e ministrit, kur socialisti Edi Rama ka bërë publike projekt ligjin që parashikon dëmshpërblimin e fermerëve të dëmtuar. Një iniciativë kjo që sikurse citoi Rama mbështetet në të drejtën kushtetuese të shtetasve për dëmshpërblim në rastet e shkeljes së ligjit. Masa e këtij dëmshpërblimi. Kriteret e këtij dëmshpërblimi. Procedura e përfitimit dëmshpërblimit financiar janë objekt i këti projekt ligji dhe unë eftoj Sari Berishën të mos hesht të mshpërblimi financiar i menjësh në masën 100% në bazë të fitimit të pritëshëm. Rama theksoj se vetëm gjatë pazitës e djeshme janë depozituar të pakte 100 ankesa nga fermer të dëmtuar në të dy numrat që ka vënë në dispozicion Partia Socialiste për këtë qëllim. Nga anë tjetër, është qeveria që hesht, është kryeministri që vazhdon paradën e ti të shëmtuar, të prerjes shiritave për vepra të pambaruar në përfshatra dhe hesht për bukën e gojës së mirë a familjeve, që janë dëmtuar drejt për drejt për shkak të qeverisjes dhe nga një kompani që sot ka një monopol me rënjë politike në këtë treg. Rama kërkoi miratimin me njëherë të projekt ligji dhe reflektimin e majorancës në këtë drejtim. Drafti socialist parashikon të gjithë procedurën e identifikimit dhe shpërblimit financiar të të gjithë fermerëve që dështuan me mbjelljen e ministrit këtë vit.